إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. Vlazën të dashur, në surën Nahl quhet kaptina bletës. Allahu e sjell një ajet që komentatorët thonë sikur ta kishin kuptuar njerëzimi domethënien e këtij selami, kishin me kon shumë mirënjohës Allahut për begati që i na ka dhuruar. E rrëth këti ajeti që ka fletë Allahu, edhe për që ka fletë Allahu, në këta 10 minuta, 15, unë juve du me ju përkujtu. E inshallah Zoti me këto fjalë me na u gëzu, e Allahu në qilë neve gjithve me na përmend dhe emra tanë lartë e ma lartë Allahu Azze ve Gjellë në 7 polë qiej me i qu selamë. E shumë selam e pejgamberit ton alayhi salatu wassalam, e familjes ti të bekume, e shokëve ti të nderuam, e çdo besimtari dhe besimtareje deri në ditën e mallit kiametit, dita e llahtarisë. Fa Allahu me Kur'an, wa daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'innatan يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اون جو مفهمانده چه قطعه زوتيت تقاسيل الله تي الله فتت محمد عليه السلام كوري ثت محمد عليه السلام نيوه تنوه تي ونيره تي تي يوه ونيرز. Ja u ka sjellë Allahu një shembull nga në mirë, qërëti, nga në mirë. U konë një vend banim të kalumen, i cili aj vend banim, që sa bukur të fletë zëti, a që u konë i mrekullushëm, njerëz të qetë, njerëz paqësur, kanë posë pasuni, me komoditet, me bëllëk, kanë jetu, e kanë që mirë me zveti. Hajt, hajt, po thot zoti, hajt, hajt, po vjen një moment, e u qun pesh, e anisen këta me i mohut mirat e zotit, deri sa Allahu ja u zavendësoj ato të mira, me varfëni e me frikë. Frikë o robria, me hi nërkom shkautë. Varfëni, munges gjonave elementare, se u qumë pesh, aja ta u qumë pesh, ta shnallëm. Fa Allahu, bima ka nu jasë në unë. Me menu që 24 vjetë na si popull, o, s'ko popull më butë, as popullin, kuën e Muhammedit a.s. si ka postu benefite, që i ko shqiptori sëtë, si ka pas edhe të konë gjallë Muhammed a.s. mesin e tyne. Kërkujtë mbuët nuk i ka ndodhë, merë ledzë, edhe shfletë, edhe eksplora, që i brenda një kohë shumë të shkurt, edhe mu qliru, edhe shtetë me bo, edhe krejtë mirësit e buëtës në pëllonë në dëre popullet qiptarë me adhuru. Vesh ne edhe në ka bo aki. Edhe prap na mu që pesh, qëllë të tash. E për këtë arsye të dashur të mi, ne përmet këti mimberit, po du me i full poplit tem, po du me i që selam miletit tem, po du me i që selam vëllëzërve dhe motrave tona, rezident në Shqiptari, edhe jo rezident këtu, edhe gjithë mërgatës ku do që t'janë,
për hir të Zotit reflektoni poçet dashuri mirënjohje Zotit. A e dini vllazni ku ja ka dhënë gjithë kjo vllavrosje mes neve me ndu dhe me ngjo? Gjithë kjo haram mu prezantu, gjithë kjo e qume pesh që na mos me ditë Zotin hak me falenderu, nuk ko përgjigje tjetër përvesen një pik. Shumë gatë ku menu, sot para namazët të gjumos, Allahum ka frimzu, jam i bindun, së është frimzim prej Zotit Gjelle Gjelali hu. Të mirat, ndoni me vëmendje, të mirat dhe begatit e Allahut nuk na bind tamam, edhe nuk ja shohemi hajrin nëse nuk i shohemi nga kënd vështrimi i fitoreve dhe lavdive të Zotit. Por nëse i shohemi këto të mira, se tjertë na kanë bërës njeve me nanimu, si viktim, se na jena viktima, edhe gjithë mund duka u anku, as nuk na bind tamam, por edhe kur hajrin s'kina me apo. Ç'kjo është? Ku ka ndodh? Qysh ka mundësi njeri me gjithë këto të mirësi dhe begati që Zoti ja ka dhuru, edhe prap se prap me qu kokën nalt edhe me thonë tjertë neve na kanë bërç. A neve tjertë na pas kanë bërç me nani mua, ha? Ka kalua e kua e viktimës. Mo nuk përseritet. Ndore kemi na. Nëse dëshirojmë na me i trajtu proceset edhe në nivel individual, për dhe në ato kolektiv edhe gjithë kombëtar, formën dhe padalim, padalim feje, na du me ngrit vedijen tun, na i në ropë të Zotit, njerëzit kanë të drejt me zgjedhë, o sa i madhë është Allah, o Zot, o Zot, o na nuk jena të vedishëm sa madhështore kemi Allahun, edhe të kathirë me besu, për dhe ty që ta ka mundcu me besu, ty ta ka bo obligim, ato tjetërin që nuk besën, ti me nëru. Edhe me siguru, edhe me garantu. Së është pjesë e besimit tënë. Pra ndaj, në shqiptarët ku do që jemi në atë hartën e modhe të atë dheu tënë, që nuk konë dasin zemrën tënë, për ko vullnet dhe afinitet për me arrit bukurin gjenet që buron nga zemrë a vetë, na e kemi obligim ta meditojmë thellë ty o djalë edhe ty o i vajzë, ty o i ri dhe ty o i ri, ty o vëlla dhe ty o i motër, ty o besimtar dhe ty o i besimtare. Ty të ka folë Zoti për një qëllim madhur e këtë qëllim zbuluti. Ty nuk të ka folë, veç hajtë, s'ka po që ka me bo Allah edhe për të folë, për të qëtë këtë dynja. Të ka silë për një projekt që veç ti mund është me kry, kërkush tjetër. Deri sa na nuk e kuptojmi këtë dynja, se dynja e ka nevoj për ne, e ju e na për dynja, nuk e na më mundësi me arrit për me arrit vetëdijen dhe vetëdijsimin e lartë. Se na menojmë, na kena nevoj për dynja. O vlazni, dynjoja ka nevoj për ne. O vlazni, shteti ka nevoj për ne. O vlazni, popli ka nevoj për ne. Deri sa na nuk e ngulitum kokën ton, këtë pozicion të këndvështrimit ton dhe i mirësive të Zotit ton, na nuk kemi mujt me ditë sa e sa njeri jetën në këtë botë edhe vdes, me kesh ardhe e thamë, nuk zbuluhën aftësit e tikur. Shkaj në dynja, e në ashtë a Zotë e kish pas folë për diçka shumë madhështur, e mirë po fatkecisht nuk është zbulu për diçka Zotë e ka folë. Pse e ka sklavëru jetë a kësoj bote, është bo arabë mas dinarit, edhe qka murë, asë gjë përvecë se atë që ka caktu Allahu, qka fitoj, kur gjë përvecë se qka ka qenë risku i ti, asë gjë tjetër. Pra ndaj fokusi ytë, let jetë akireti të i shërby kësoj bote, mënyrën më të mirë të mëndshme. Shumë bukur e kanë thonë djetartë, neve në ka bërë obligim Zoti, dynjon me pasë në dorë, e akiretin me pasë në zamër. Ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, jetë për këtë botë, si kur s'ki me vdek, kur s'ki me dek. Veç puna. Amo pregaditu,
me dal për kësoj bote si kur sët kime dek jo nesër, për kër sët kime dek aq është kërkesa imediate arave tona nuk i ashohëm në asnjë rrethon frytet e saj nëse nuk e punojmë. Mirpo bereqetin atyre arave nuk kena mundësi me e marrë pa dua. Pa punu nuk ka. Pa umunu nuk ka. E mirë po kurrë në kurrës kjo dynja nuk bën nga Allahu më na pengu. Kurrë në kurrës nuk bën kjo punë, ky status me met peng i të arriturave tona. Për shkak se jeta kësoj bote, jetën e kësoj bote, Zoti ka kriju për ty, e ty nuk të ka kriju për dynja. Ty ta ka kriju dynja, ty të ka shpallë Zoti zotni, e pse ti hyjë me mu bërë bisoj, është një pikpyetje shumë e madhe që duhet na me analizu mirë edhe me meditu mirë. Prandaj edhe na si shqiptar, e veçanti na si kosovar, e veçanti na që i banojmi në shtetin e Kosovës, na duhet me i pa këto mirësi dhe këto begati jo kanë këndëve shtrimi viktimes se bota na ka bërë që neve me na mojtë gjithë. Por duhet mi pon nga këndi fitoreve dhe lavdive dhe mirësive dhe begative që na të arsuetohemi pse kemi meritu fitoren edhe përkraj dhe mbështetjen prej të gjithëve, spari prej Zotit, pastaj prej njerëzve të Zotit, që kur donë Zotit me një mu, të një mënë edhe me hasëm dinit, a që ka fuqi dhe a i bënë mërkulli, wa idha erad Allahu shejen, kale lehu kun feje kun, kur donë Zotit me bodi qka, thëtë bëhu dhe ajo bëhat, ajo bëhat që mas zi, so vjetë, thëtë ku na i këna një mua, kyqy, jes, kok kyqy, këtu ka drejt për drejt mrekullia Allahut, por ti që i të egzu këtë begati, ti mos një e më asimilu, ti mos e harro historinë tone, ti mos e shtyp të drejtën tone, ti mos e nënçmo vetë vetën tone, ti arrite kërkesën e Zotit ndaj teje, aj ty po do me të po naltë, e na hygjëm, hej, për këna kry më të mre klasën e parë? Ja, ja, petë klasë parë. Ju, mëre, hajde po ngritë më naltë. Na dojna me evolu, na dojna mu ngritë, na dojna mu rritë, na dojna me ecë, na dojna mu bo yrnek për të mirë. A e dini vlazni se këto të arriturave tona shumë njerëz nuk i duar të rokisin. E shumë na gjelozojnë, e shumë pishmon një binë. Mirë po, mas ja unë i muemi na pishmonin atyne për shkak mëkateve edhe për shkak ligësive edhe të metave tona që mi u bo me dije pastaj kundërshtarëve tonë, mi u bo me dije dhe mi u vërtetu teorinë e tyne se këta i kanë pos dhe pleq me bishta e s'kanë meritu me pos këtë benefit që i kanë sëtë. A na si pasar statyn e burrave të mëdhej të ngritun edhe njerëz me plët kuptimin e fjalës, ne kemi rastin ideal kur ma let, kur ma let, kur ma mirë, kur ma thjesht, nuk ka qenë se sa sëtë me dëshmu se ky popull ka meritu më undihmu dhe më mbështet nëse na bashkohemi edhe atyre që në kanë bo zi e terë veç me vepra edhe me punë të ngritë e lullizu këtë popull e këtë qtetë e këtë atëdhej munëm zemra mja u plasë për ndryshe vlozën të dashur atëherë Allahu ko me thonë fe edhe ka hëll do të shijojnë varfrinë dhe skamjen si kur e pas kanë shijuaj vendbanimi që ka përmen Allahu në surën Nahl. Shika, gjithë këtë tornado, gjithë këtë stuhi, gjithë këtë vërshime, gjithë këtë katastrofa, gjithë këtë tërmete, a keni një njëherë që i kam prejkë popullin tonë? A keni një që i kam prejkë Shqipritë të tona? Ku thamë Shqipritë të tona, vend ka jetu i Shqiptartë masovikishtë. A keni ndëgju të dashët e mi? Nuk i kemi prejtu, na veç i shojmi në andra, na veç mundu mi ponë lojme. Nuk e kemi, na nuk e dimi halo sfar begatije Allahu i këti veni ka dhuru. E ne për të siguru këtë, e kena këtë mundësi. Ti falenderohemi Allahut dhe të kërkojmë falje atij në mënyrën që të na falet, të na mbështet në mënyrën e formës më të mirë të mundshme. Qofshi të faqebardh, Zoti i rujt. Nëse edhe me siguri se shumë fjalë u than këtu 15 minuta, por një fjalë e ki obligim pe meje me mojt men. Bënë njët për hirtë Allahut, moje men që të selam pe meje, pe këti mimberit, të ka falë Zoti ty për një projekt shumë madhur. Unë e di që halo se ke gjetë. Unë e di se halo se ke gjetë. Lype se e gjenë. Me amën të Allahot, lype se e gjenë, po të përret një punë e madhe. Zoti, këti ka folë për ty, këti ka bon shërbim tonë, gjithë shka ka bon shërbim tonë, po mos u lëdhë, mos u lëdhë, mos u lëdhë.
pleshtë e kanë thonë me një fjallë shumë bukur, ama shumë thjeshtë e kanë thonë, punës të mirë mos ju doj. Mos ju doj, mos ju doj punës të mirë. Me amen të Allahut, ki me gjithë. Mu ki me gjithë. Me amen Zotit, Zotit në një muftë, në letë soft, edhe në të filloft, inë në hua li ju dhalik, o lë ka diru alejim. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد فات اللهم القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين الله نا لتسوفت دا نا ندهموفت نا پركرافت دا نا مبشتيت كيو كومونسي مو أريد نسيمي بسمتار زوت نا لتسوفت إذا ركتيمين تون پرباشك دريت كناتسيوه تي الله نا لتسوفت شوفش تفاشي بارد وإقيم الصلاة ثريكا